Ato sur edhe me mjetet forta. Po kush e di se çfarë ka Robin, në situata iracionale mund ndodhin gjithçka, domethënë un falenderoj Zotin për këtë situatë ku jemi sepse me thënë të vërtetën tani un i shkoja fytyrat atyre njerëzve, ata ishin vërtet egërsuar. Ishin natyrisht ishin demokrat, njofa dy prej tyre dhe, prandaj u ktheva dhe sa e pash i thash më ngjau vetja si Cezari me Brutin. Dhe i thash, po edhe ti Bruti, i thash, dhe ti më qëllon, po ti ke ngrën buk të kun. Kështu që, fjallin, ishte një person tani duhet të pyet shokët tjerë për emrin se kam shumë vite pa e parë në fakt, aty as TPD-ja, po e njof, unë e njof. Por janë të falur gjithë nga ana ime, janë të falur ata sepse nuk e kanë ata fajin aty. Faji tyre është tjetër kund, faji është Sali Berisha. Sali Berisha ka muaj e muaj që ka bërë lavash truri mbështetësve të vet, militantëve të vet, militantëve të Partisë Demokratike dhe i ka ndarë në dy kape duke identifikuar armikun. Si pas tyre Lurzim Basha dhe ne tjerët që jemi kundër Sali Berishës, që në kemi armitë e Partisë Demokratike, ne jemi mercenarët, si pas ti. Keni parasysh dje, plaku 77 vjetë, njeri që me të kemi ndarë sakrificat pa funde në 31 vite, unë kam qenë nga 90, qenë nga dhjetori 90-ës, shkon të kafja e PD-s dhe i thotë pronarit të kafes që ko mos u shërbe kafet ti mercenarve të Lul Bashës. Dhe në kuptimin mercenar të Lul Bashës ka gjithë kënd që është kundër Sali Berishës. Sot Sali Berisha e ka futur politikën në faza para demokratike, për mos thënë që paramilitare. Jam të falur të gjithë ata që të goditën, të shtyn, madje thoni se keni shpëtuar mirë. Nga ana tjetër, a është e falur gjithë kjo situatë për dhunën e shkaktuar sot? Ishte e falshme apo e pafalshme dhuna sot? Dhuna është e pafalshme dhe pafalshme është gjithë situata ku është futur Partia Demokratike, prej muajsh tash, që në fillim unë kam deklaruar dhe nuk është në një gjere se njerëzit na kanë parë, na kanë ndjekur në televizion, që Zoti Berisha ka pas planifikuar marrjen e Partisë Demokratike me çdo kusht. Tentoi të ngrinde një narrativ politike duke paraqitur, duke huequr sikur e donte Partia Demokratike për ta demokratizuar atë, për ta bërë më demokratike se ç'është. Dhe për diçka që nuk e bëri për 31 vite, sepse e kuptoi që demokratët nuk ishin hallin e Sali Berishës, demokratët kishin hallin e Partisë Demokratike që s'po vinte dot në pushtet. Dhe ishin të mërzitur me Lurzim Bashën, ishin të mërzitur edhe për faktin që Partia Demokratike nuk është ajo parti të cilën e duam gjithë. Ja kemi kërkuar Sali Berishës ato vite që ka qenë kryetar, ja kërkuam edhe këto vite që është bashkëkryetar me Lurzim Bashën dhe nuk e bën. Në data 9 shtatore mbrapa kur u dha vendimi për Zotin Berisha që ai u shpall në ngrata, Zoti Berisha projektoi në trurin e tij, prandaj thoshte never say never që kur votonte për Lul Bashën kryetar partie gjatë muajve të verës, thoshte never say never sepse e kishte në mendjen e tij që po të mund dali ky, po mos të mund dali ky variant, do zbatoj planin A, planin B. Plani B do të ishte të merrte vetë partinë. Plani A ishte që Zoti Basha ta mbronte Berishën dhe tu kundërvijeshte të Bashkuarta Amerikës në kërkesat e tyre për ta larguar Zotin Berisha. Kështu që Zoti Berisha ndërtoi një puç institucional dhe tentoi ta merrte në mënyrë institucionale partinë, nuk e mori dot nëpërmjet atij kuvendit që bëri, nëpërmjet foltoreve, nëpërmjet paraqitjes së ndryshimeve statuare, të cilat janë nul, dhe ashtu quhet referendum që doli që ishte një manipulim flagrant jashtëzakonshëm, dhe kaloi në planin tjetër që ishte ekzekutimi me marrjen e partisë me gru shteti, me dhunë. Okej, ai e quajti ditën e sotme, e quajti në fakt jo një protestë, por një revolucion. Dhe thirrje për revolucion ne kemi dëgjuar të shpeshta nga ana e Zotit Berisha më parë. Sipas jush, Zoti Beko, që ndoqët nga afër çdo situatë, kur dhe si ndërhyri policia e shtetit? Sepse ndodhi mbasi u kërkua ndihmë nga ana e Lisë Partisë Demokratike për të ndërhyrë policia. Ishte në momentin e duhur, a duhet të ndërhynte më parë? Si e pat këtë? Ajo që pashun dhe me atë që komunikova me deputetët që ishin brenda në selinë e Partisë Demokratike, nëse do të ishte zgjatur dhe 10 minuta më shumë mos ndërhyrja e policisë, unë do të ishte haruar incidenti im, sepse aty do të kishin ndodhur gjëma më të mëdha. Un po ju garantoj që ajo turm që un pash në mëngjes, egërsinë që pash në fytyrën e tyre, e kam parë këtë situatë veten, e kam parë në këtë situatë veten në vitin 1991 në shkurt të 91-shit, kur drejtoja grevën e lëvizjes studentore në Gjirokastër dhe ishim ngujuar për të filluar grevën e uris pasi kishte rënë monumenti i Enver Hoxhës në Tiranë dhe në Gjirokastër ne s'kishim marrë asnjë përgjigje nga autoritetet lokale dhe qendrore. Dhe vullnetarët e Enverit pasi organizuan një protest përpara në sheshin e qytetit, vërshuan në universitet ku ne ishim brenda me Makbule Çeçon, që kisha nga ministria dhe na kanë shkel me këmbë, na kanë rrahur dhe na kanë masakruar njësoj si sot. Të njëjtën urrejtje kanë parë në fytyrën e tyre dhe për çudi ishin përgjithsisht qytetar të varfër. Ishin të varfër dhe kjo më vjen keq. Ju pat personat armatosur pranë jush, pranë
oborit se listë. Jo, nuk mund, unë daloja, sepse unë isha i ngjeshur kështu dhe unë daloja vetëm pjesën e sipër, unë nuk shikoja edhe grushtet nga më vinin e kush më dërgonte. Por personin që e njofa, e identifikova dhe aty i kërkova utilitet dhe ju ktheva i thash, po dhe ti e bën? Por nuk di, a kishin armë, s'kishin armë, këtë nuk mund ta them, sepse unë isha aty me mediat. Nëse kam parë gjithë mediat dakord, unë vetë nuk kam parë të kishin njerëz të armatosur, domethënë, sepse nuk më kanë nxjerr kush pistoletën apo thikën apo në një tjetër. Shkelma grushta, kështu çadra pa fund, domethënë që i kam ngrënë kurizin tim. Megjithatë, kjo nuk është ky thelbi. Thelbi është çfarë do të ndodhte nëse vonoi policia të hynte brenda. Pra parashikoj një situatë. Unë mendoj që atje do kishte ndodhur gjë më të madhe. Dhe për më tepër që kishte zonja dhe kishte edhe grashta të zëna. Dhe kjo do ta bënte edhe më tragjike situatën. Ishte momentin e dur dhe madje un kthem edhe këtë tjetër, vendosja e blindave, portave të blinduara në domethënë un them që ajo që ka projektuar këtë ka qenë një mendje geniale, sepse kam thënë kam qenë i pari që kam mbështetur, pa e ditur që i kishin bërë këtë, un s'kam pas shkuar te Selia Partisë Demokratike, nuk kam një zyrë aty. Dhe kur kam parë, pse kam bërë kraur, sepse unë e njoh Zotin Berisha. Zoti Berisha me këtë termin revolucion dhe dhunë ka shumë qef. Ne kemi qenë pjesë e aksioneve të tij. Në fakt sot termi dhunë ishte zëvendësuar me protest pajsore. Ku ishte protesta pajsore? Në një anë të thuash që unë do marr gjithë mjetet për të shkyer dyert e bliduar dhe nga ana tjetër thuash që protest pajsore, ndërkohë që e ke nxitur një turmë, e ke karikuar atë, ke muajt të tërë bashkë me mediat që ka pranë. Dhe mediat që ka pranë Zoti Berisha nuk është vetëm syri Pikneti Çimpekës, që ka për detyrë ta bëjë atë se u shqejnë ata. Edhe të shpifi ndaj nesh që kemi mbrojtur Çimpekën kur e sulmoi Edi Rama. Por, jo, këtu do ta them. Por, jemi në televizion publik dhe do ta them. Dhe por Zoti Berisha e ka bërë lavazhin e trurë edhe përmjet mediave që ja ka hapur gjitha Edi Rama. Pse them këtë? Sepse Zoti Berisha akuzon nga mjezi i darkë Zotin Basha si të kapur nga Zoti Rama. Ndërkohë që gjithë mediat e oligarëve, të cilët i ushqen Edi Rama, i kanë hapur dyert Zoti Berisha, i kanë hapur ekranin dhe ja kanë vendosur ato në dispozicion nga mëngjesi i darkë, me një intensitet të jashtëzakonshëm. Lajmi i parë nga mëngjesi i darkë është Sali Berisha në gjitha mediat e Edi Ramës. Ai është krye lajmi. Kështu që jo vetëm kaq, por e keni dëgjuar ju Zoti Berisha të flasi kundër ndonjë nga oligarkëve të cilët e ushqen Zoti Rama? Jo, zero, asnjë. Se me paratë atyre ai bën ato manifestimet e mëdha luksoze në Air Albania. Apo foltoret miliona euro, pa pikë transparencë, domethënë. Nga hyn, nga dalin këto para, kush i financon? Por ajo që dua të them është kjo që Zoti Berisha është mua më ngjan si ato fantazmat që del nga sot në këtë kohë, pas 31 vjetëve, më ngjan si ato fantazmat që del nga tragjeditë e Shakespeare-it. Mua më dal më ngjan si Macbeth-i, domethënë që mangthet e pushtetit nuk e lënë rahat. Po, por Zoti Berisha, dhe kërkon me çdo kusht ta marrë Partinë Demokratike. Pa pyetur dhe duke katandisur atë parti që është investimi i mira, qindra mira demokratëve në 31 vjet, duke katandisur pa dyer, pa dritare dhe me gaz lociell dhe duke i përplasur demokratët njëri me tjetrin. Situata sot më duket se do të jetë një situatë që do të vazhdojë, do të jetë mbimësi. Nuk e dim nëse do të shohim më episode si këto ditë sotme, mendoj se mund të jetë e vështirë, por gjithsesi Zoti Berisha ka paralajmëruar rikthim nëse lidh Partisë Demokratike nuk dihet se kur. Ditën e sotme jo, sepse i foli mbështetësve të tij që protesta e sotme përfundon këtu, por nuk dihet se si do të vijohet sepse lajmëroi të tjera protesta, madje u shpreh se mund të marrin për masa edhe më të mëdha në rrethana të tjera ndoshta. Zoti Berisha kishte njoftuar, Zoti Berisha kishte njoftuar një protestë ku do të merrin pjesë 44.000 mbështetësit e tij. Janë 44.000 mbështetës virtual të ashtu quajturit referendum të turpit, atij manipulimit, atij akti që kreu vet. Dhe u katandis aty me 444 vet. Dhe thënë, kështu që demokratët janë koshient, sa do të keq të vijë për Zotin Berisha dhe ju vjen keq për atë që kanë ndodhur, që ka shpallur në ngrata dhe kanë trupuruar sot në pleqëri, dhe ai lufton për dinjitetin e tij dhe është në drejtën e tij, po na bien qafën e tjerëve, sepse po na fut në sherr, po na fut partinë në ndarje, në përçarje, dhe duke identifikuar armiq virtual, armiq të paqen. Kështu që Zoti Berisha duhet të largohet dhe përfitoj nga rasti, sepse edhe unë sot kam pasur një incident ku pa dashje i gjendur në një vendosje të gabuar emocionale. Po, në fakt keni patur një komunikim në News 24, keni përmendur në televizionin tuaj Zotin Fuga. Po, ju keni një sqarim. Në fakt jam nisur që të thoja që me shkrim Zoti Berisha ka përdorur një shkrim të Zotit Fuga ku fliste me të drejtë kundër blindimit të dyerve të Partisë Demokratike. Dhe aty më ka shkajtë dhe kam thënë që Zoti Fuga mbështet Zotin Berisha. Në fakt, kjo nuk është fare e vërtet. I kërkojnë ndjesë publike profesor Artan Fugës për këtë lapsus. Duhet ta kuptoj gjendjen time
kur dola nga thojnë të protestuesve të Zotit Berisha, të them të asaj e gërësie që pash atje, dhe i kërkoj dhe njërë ndjesë publika profesorit dhe miku tim, nuk ka për të ndodhur më gjërat tila, dhe ne duhet të realisht, sot janë kohë iracionale, ndoshta na fale edhe reagimet tila, por në kohë iracionale ne duhet të ruajmë qetësin, ne duhet të bëjmë, të lëshojmë mesazhe të paqme dhe duhet të lëshojmë mesazhe bashkimi dhe jo konflikti. Zoti Berisha vazhdon edhe sot edhe pas asaj të këmbgulë dhe të ushqejë edhe më shumë urrejtje ndaj kundërshtarëve. Tani, Zoti Beko, dita e sotme, çfarë shënjon për Partinë Demokratike në bazë të gjykimit tuaj dhe si e shihni të ardhmen e saj? Kur flas të ardhmen shumë të afërt nga nesërën pas. Kjo është pyetje e drejtë, unë pash dy gjëra sot. Zoti Berisha sot përfundimisht doli nga politika. Ai ka dalë në mënyrë më të turshme, është më e rëndë kjo që i ndodhi sot Zoti Berisha, ku u shpremtuar mbështetësve të vet që sot Lulzim Bashën do ta nxirrte nga zyra, por nuk e kreu dot këtë mision ose nuk e mbajti dot fjalën. Dhe Zoti Berisha, pasi u largua në mbështetësit në Foltore, hapas hapi, e lanë vetëm në sheshin, në protestën që bëri disa ditë më parë para kryeministrisë. Sot ishte edhe më vetëm, sepse kishte edhe më pak njerëz se ç'kishte te protesta e fundit para kryeministrisë, dhe nëse do thrasë një protestë tjetër, sa do të përpiqet, sa do para të hedhi, nuk do të mundi dot të mbledhi më shumë se sa fisin e vet. Dhe disa i tarve, disa i tarve nuk kanë mbështetës që ti bashkohen më, apo është forcë, është jo, frika e forcës së shtetit do të ndërë koalicia. Jo, zoti qytetarët po e kuptojnë dita ditës që po luftojnë për interesa personale të Zotit Berisha, jo se ata nuk e duan Zotin Berisha. Ata mund ta duan Zoti Berisha edhe të vi keq edhe nga shtëpit, por nuk do ta mbështesin më sepse e kuptojnë që Zoti Berisha do që Partinë Demokratike si godin, si institucion e do të tërsisht për vete do ta kthejnë një bunker ku nëpërmjet kësaj partie dhe nëpërmjet këtyre njerëzve të bëj presion amerikanëve dhe thotë shikoj ju s'më nxjerrni dot nga politika. Pra do të bunkerizohet brenda Partisë Demokratike, ndërkohë që Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë thënë qartë azi, që nëse do të jetë në krye të Partisë Demokratike Zoti Sali Berisha, Partia Demokratike do të izolohet tërsisht. Nuk do të ketë më komunikim, domethënë do të ndërpritet komunikimi me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe sado demokratike ta bëj Zoti Berisha këtë parti, nuk ka më vlerë, sepse do të jetë një parti e izoluar, një parti ku nuk do të jepet akses. Kështu që unë bëj thirrje të gjithë demokratëve të bëhen racional. Nuk është çështja këtu të mbajmë Zotin Basha në krye të Partisë Demokratike. Në një kohë të paqme, në një kohë të qetë, hajta diskutojmë prapë kush duhet ta drejtojë Partinë Demokratike. Por në këtë moment duhet jemi të gjithë kundër kthimit të Zotit Berisha në krye të PD-s. Sado nostalgji të kemi pasur për të në të kaluarën, sado suksese të ketë pasur ai në të kaluarën, ai sot dëshmoi që është thjesht një zgjatim komunist, i vetmi punist që ka ngelur në lindje, i vetmi punist që ka ngelur në politikën jo vetëm shqiptare, jo vetëm ballkanike. Por në të gjithë lindjen ish komuniste, është i vetmi që ka ngelur të gjithë, madje një pjesë e mirë ka ikur dhe nga kjo botë. Kështu që ne sot, me që bëhet pyetjen ju, sot Partia Demokratike u daj qartë asi nga e kaluara e vetë. Unë mendoj që forumet e Partisë Demokratike duhet të mlidhen, duhet ta shfrytëzojnë këtë gjë. Zoti Beko, a mund të flasim sot për një fitore, nëse mund ta quajmë kështu, të Zotit Basha me të gjitha zhvillimet brenda partisë së tij, me të gjitha këto divergjencat e opozitës? Jo, në çfarë kushtesh e shihni sot Zotin Basha? Në këtë përballje ditës sotme. Zoti Basha sot arriti të konfirmonte edhe një herë që është kryetari i Partisë Demokratike, nuk e lëshoi zyrën. Sepse çështja për zyrën është çështje simbolike. Partia nuk është zyra, nuk është godina. Partia është gjithë legitimiteti që ka. Zoti Basha ka shumicën e grupit parlamentar, Zoti Basha ka shumicën e kryesisë, Zoti Basha ka shumicën antarëve të këshillit kombëtar. Zoti Basha nuk e dim se sa mbështetje ka dhe kush e ka shumicën te antarësia e partisë dhe nuk dim kush ka dhe shumicën te opinioni publik. Sepse ka një gjë që të gjitha këto ndikojnë, por ajo që më bën është Zoti Basha është legjitim në funksionin e vet dhe duhet që të punoj fort që jo vetëm ta përmirësoj imazhin e Partisë Demokratike dhe ta gjej një zgjidhje për këtë krizë, por duhet që të formuloj nesër një projekt politik tjetër, një projekt politik të së ardhmes për gjeneratën që vjen, dhe këto nuk janë fjalë në erë, por duhet ndahet qartë një nga komunizimi, domethënë nga komunizmi, nga punizmi, nga krimi dhe nga korrupsioni, sepse ta dini një gjë shumë të mirë. Domethënë, në krah të Zotit Berisha janë të gjithë ata persona të cilët ose shumica të gjithë atyre personave të cilët në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike kanë abuzuar realisht thellësisht me pushtetin që u është dhënë dhe sot janë kthyer atje për të kthyer Araçin shefit tyre.
E kuptova. Mblidhen forumet, u shprehen, por në fakt, nëse mblidhen forumet, çfarë duhet vendosin? Çfarë vendimesh duhet marrin këto forume? Për jashtime apo çfarë? Ato le do ta diskutojmë, e para duhet marrë analizë gjithçka që ka ndodhur deri tani dhe pastaj forumet le të marrin vendimet e duhura. Vendimet duhet të jenë në një formë të tillë që jo ta thellojnë konfliktin, por ta fusin atë në ullin e vet se tashmë gjërat janë më të qarta. Dhe Partia Demokratike ka nevojë që të vër piketat e së ardhmes dhe realisht ndajet nga shkuara. Gjithçka që kompromenton Partinë Demokratike si e shkuar për të ardhmen, ajo duhet lënë mbrapa. Qofshin këta individ, qoftë kjo dhe filozofi që përqafojnë këta individ dhe duan t'ua imponojnë me zor demokratëve dhe shqiptarëve. Nuk besoj se do ketë një shqiptar që të votojë nesër Sali Berishën pas këtyre akteve të dhunës me varre, me qysqi, me shkallë, me njerëz të dhunshëm që ta votojnë atë. Nuk besoj, sepse Zoti Berisha është i penalizuar nga këto lloj imazhesh në për shkak të parkurit vet politik në të kaluarën, me 14 shtatorin, me 97-ën, me 21 janarin e tjerë e tjerë. Pra Zoti Berisha dhe dhuna janë identifikuar në një tani. Dhe në këtë moshë, në vend të përmirësohesh dhe të bësh më i mirë, siç Ilir Meta atëherë që e shoh Berishën më të plakur, thotë po demokrat më të mirë. Unë nuk e shoh gjikundi, unë e shoh dhe më të keq se sa çka që nuk kalon. Zoti Bejko, ne shpesh herë kemi dëgjuar thuhet që Sali Berisha ka dalë nga politika, ka dalë nga politika, por në fakt ne shohim një Sali Berisha aktiv, paktën me atë çka ndodhi ditën e sotme. Shihni më të ardhme politike apo si del nga politika Berisha? A është ky fundi tani? Të ardhme politike për Zotin Berisha unë nuk shoh, por që Zoti Berisha nëse do të vazhdojë të jetë zog i lirë, që do të vi vërdal në për Shqipëri në këtë mënyrë si që po vjen sot, natyrisht që do të cieli trazira. Sepse po të them që kam bështetës. Dhe këta bështetës mendojnë se luftojnë për një kaos shumë të madhe. Por nuk e kuptojnë që luftojnë vetëm për interesat personale Zoti Berisha. Dhe Zoti Berisha për interesat personale është gati të bëjë gjithçka. Ai e identifikon Partinë Demokratike si lëkurën e vet. Dhe ai mendon që Partia Demokratike nuk meriton të jetë në këmbë për aq kohë sa nuk është ai brenda në Partinë Demokratike. Dhe këto pamje që unë shoh aty janë ma ilustrojnë më mirë këtë që unë po them. Ato janë fakti real i kësaj që unë po them. Kështu që ai është i parimit që apre mua lë delysh, pas meje të bëhet Qiameti. Dhe do me çdo kusht ta marrë Partinë Demokratike pikërisht për ato që tham. Të dërgoj amerikanëve, të dëshmoj atyre që nuk e nxjerrin dot nga politika dhe të imponojë gjithmonë skelnës politike sa të ketë frymën gjallë. Kështu që Zoti Berisha, domethënë, duhet për gjitha aktet e dhunës që nxit, ai duhet përballet me gjithçka që ka parashikuar Kodi Penal i Shqipërisë dhe si çdo qytetar tjetër duhet të kalojë, domethënë dhe të kalojë në filtrin e drejtësisë për gjithçka që ka bërë në të kaluarën e tij. Zoti Bejko, pasi ndodhi incidenti me ju në Seli, ku ishit më pas? Teksa ndodhni në tensionet e më vonshme përgjatë gjithë protestës, ku keni qëndruar? Në atë moment aty kur dola jashtë gjeta një shokun tim Tropojan, kishte makinë, më futin makinë dhe jam larguar drejt shtëpisë time. Pra, por, nuk është se jeni futur më në Seli? Jo, në Seli jo. Unë kam më telefonuan gazetarët tuaj, kam qëndruar mbrapa dy kullave tek bulevardi, kam dhënë një intervistë aty dhe jam larguar në shtëpinë time. E gjithçka kam ndjekur nëpërmjet televizionit, por kam qenë në kontakt të vazhdueshëm me deputetët e Partisë Demokratike që ishin brenda. Ju nuk deshët që të futeshit në Seli? Jo, nuk mund të shkoja të futesha prapë në Seli, sepse atëherë pastaj kjo do të ishte provokim nga ana ime. E kuptoj. Sepse unë thashë ku shkova në fillim, unë nuk e dija kë kisha përballë dhe mendova se ishte shumë shpejt për të ardhur. Mbështet Zoti Berisha aty. Edhe pse Zoti Berisha kishte njoftuar që do jetë një protestë paqësore, nuk do të ketë dhunë dhe nga ana tjetër të gjithë kemi për detyrë që të hyjmë në shtëpinë tonë përbashkët. Po, thatë se keni komunikuar. Po nuk e gjeta si thatë se keni komunikuar me deputetë që ndodheshin brenda Selis, po me vetë Zotin Basha komunikuat? Kam komunikuar. Sapo kam dalë, më kam marrë telefon. Dhe më ka dhënë mbështetje për atë që skenën që ndodhi, më pyeti për shëndetin për gjithçka dhe kemi shkëmbyer edhe të tjera. Unë kam kërkuar zoti kryetar, ju lutem, i kam thënë mundohuni të shmangni sa më shumë dhunën dhe të mos ketë viktima. Dhe ka qenë momenti që më pas u kërkuar që të ndërhyjë policia e shtetit për jo, momenti që unë kam folur me zotin Basha ka qenë sapo kam dalë nga Selia e Partisë dhe menjëherë kam dhënë këtë mesazh. Dhe në televizionin tuaj unë kam shprehur që i kam falë të gjithë ata që më kanë qelluar. Nuk do të bëj procedim penal për ta. Ata janë demokratë që kanë vuajtur shumë, janë demokratë që kanë ndjekur mbrapa lider udhëheqës, deputet e tjerë, kanë qenë të gjitha protestat e Partisë Demokratike ndoshta, unë nuk i njoh të gjithë, po një pjesë e mirë prej tyre i njoh.
I falenderoj ata zotrin që më mbështetin aty, që më nxorën nga ajo turmë e gërsuar iracionale. Dhe kur ta gjej do t'u jap dhe ndonjë kafe, natyrisht. Janë të mirë pritur për kafe dhe ata që më shtyvën dhe ata që më goditën me përjashtim të atij që ka ngrënë bukë në shpinë time, nuk e meriton kafen më nga unë. Shumë bujar, zoti Bejko, sidomos edhe për ato episodet e dhunës që kushdo nuk do t'i falte, në fakt. Partia janë votuesit, zoti Bejko, pikërisht këta votues, çfarë mesazhi marrin ditën e sotme nga ajo çka pam të ndodhte? Sot Partia Demokratike është në kuotat e saj më të ulta, në dash në pjesën e qetë të demokratëve, në pjesën racionale të saj, që nuk i pëlqen fare kjo situatë dhe që zgjidhje realiste shikon përtej emrave të përveçëm, dhe një konsensus shumë të gjerë politik për ta ruajtur opozitën se është thesar për demokracinë shqiptare dhe për më tepër Partia Demokratike e cila ka një histori edhe të lavdishëm me gjithë dritije dhe kontrastet e forta për shkak të udhëhecit vet. Por Shqipëria ka nevojë për opozit më shumë se sa herë tjetër këtë radhë, ku Edi Rama ka marrë mandatin e tretë në atë mënyrë që e ka marrë me masakrën elektorale, por edhe për shkak të gabimeve që bëri vet opozita dhe koalicioni i saj. Dhe them që oso do kur Shqipëria ka nevojë për opozit. Ndërkohë rajoni shqiptarët dhe vetë rajoni Ballkanit ka nevojë për qetësi dhe nuk ka nevojë për trazira. Uroj këtu që mos kemi të bëjmë me një skenar për destabilizimin e Shqipërisë dhe të gjithë Ballkanit dhe uroj që zoti Berisha të mos jetë brenda këtij skenari. Sepse kjo do të ishte shumë e rëndë për atë, por do të ishte një damk e madhe edhe për vetë Partinë Demokratike. Zoti Bejko, përgjatë gjithë kohës është thënë nga Partia Demokratike se luftën e vërtet e kanë me Edi Ramën, luftën politike për të ardhur në pushtet. Por në fakt, duket se përgjatë gjithë kohës lufta ka qënë brënda demokratve me Zotin Berisha. Kur do të vi momenti që vërtet tjetë lufta me Edi Ramën? Këtë moment do të vi sa po Zoti Berisha të shkoj të mbyllet në shpinë vetë. Nëse nuk do të ketë realisht probleme me drejtsinë të ushtroj mandatin e deputetit, të qetësoj dhe ta shikoj që marrëdhëniet problemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës është problemi i tij, nuk është problemi i demokratëve, të qëndroj fjalës që dha që nuk e implikon Partinë Demokratike në këtë problem, se thelbi në fakt ata sulmuan Lulë Zimbashën, por nuk e kanë me Lulë Zimbashën. Ai është sulm që i është bërë atij që kanë zgjedhur amerikanët. Zoti Basha është i përzgjedhur i amerikanëve, Zoti Berisha është i refuzuar i amerikanëve. Zoti Basha është i pranuar përgjysmë nga demokratët, Zoti Berisha është i pranuar nga gjysma tjetër e demokratëve. Asnjëri nga të dy nuk është i pranuar plotësisht nga gjithë shqiptarët në këtë situatë që është. Dhe mos mendojnë ndonjëri se Zoti Basha fitoi sot dhe mori gjithë shqiptarët me vete. Jo. Do duhet një punë shumë e madhe ta rindërtosh, se edhe një shtëpi kur e prish, kur i thyen xhama, dritare, dyer e tjerë, kërkon kohën e vet dhe ajo që të riparohet. Jo më pasaj të ndërtosh një institucion besimi me qytetarët shqiptar, me një projekt, do e thënë, tërësisht të besushëm dhe për ta, dhe duke undar, mendoj që ky projekt do të filloj në radhë parë duke undar qartësisht nga e kaluara. Jam shumë i lumtur sot në fakt, këtë të mirë na i bëri kjo krizë që na futi Zoti Berisha brenda në Partinë Demokratike, se na identifikoi jo vetëm qëndrimet personale të çdo individi me kë janë si kryetar, por filozofinë që përkrajnë ata, se secili prej tyre përfaqëson një filozofi të caktuar. Zoti Berisha përfaqëson tërësisht dhe tmerrësisht të shkuarën. Dhe duhet larguar një orë më parë, duhet mbyllur dyert. Demokracia ka rrojtarët e vet. Dhe Zoti Berisha është i rrezikshëm për demokracinë shqiptare, është i rrezikshëm për Partinë Demokratike. Do doja ty pyetja pastaj edhe një vjet dhe ky konstatim për një njeriu me cilin kam ndarë ditë vështira. U jam themelues i Partisë Demokratike. Kam mbështetur Zotin Berisha nga 90-ta, po sidomos në 97-ën. 97-2004 un kam qenë në kryet PD-s, 98-2004. Kam qenë në kryet PD-s ku? Në zemër të rebelimit. Në jug. Se nuk mund të dalë sot Zoti Berisha dhe të thotë atje që un nuk di se çka ndodhur me Roland Bekon. Ai di shumë çka ka ndodhur me mua. Ka ndodhur pikërisht ajo që Zoti Berisha ka kërkuar deri më sot. Që ne të na thyeshin kafkat aty, me qëllim që të trembet në tjerët, mos qaset kusht të BD-ja dhe Zoti Berisha ta gjende të shtruar rrugën për të marrë dhe për të instaluar, për të ngulur çadrën në Partinë Demokratike. Po, me që jemi këtu, Zoti Berisha do ishte të kishërkuar në djesë të pakën. Me që jemi këtu, pati edhe deklarata që shkaktuan, le themi kështu, edhe frikë dhe tension ditën e djeshme, nuk e di nëse ndoqë deklaratën në Spartak Brahos, që mund të ketë gjak, sepse Berisha nuk bën dot pa gjak, ma atje me iniciale tha dhe një deputet e A, që ishte në shënjestër të kësaj proteste. Ai ka marrë mbrojtje nga Garda Republikës tani, po si pa këto? Po ja, pikërisht kjo që ndodhi sot, ishte pikërisht dëshmia më e madhe e këtyre gjëra. Unë nuk e di se sa të vërteta janë deklaratat e Zotit Brau dhe ku i mbështet ato. Drejtësia ndoshta dhe organet e hetimit duhet bëjnë punën e vet dhe të shkojnë deri në fund,
Zoti Bravo, gjithë informacionin që ka duhet ta adresoj në institucionet përkatëse. Dhe nëse s'është Zoti Bravo që duhet ta bëj këtë, institucionet tani duhet ta thrasin Zoti Bravo dhe t'i kërkojnë shpjegim, sepse përderisa ai ka një informacion të tillë dhe e thot atë publikisht, do thotë që s'është pa gjë. Por unë them që më mirë që ndodhi incidenti me mua në mëngjes, sepse krijoi një sensibilitet të lartë edhe tek ndërkombëtarët. Reagimi i ambasadës amerikane, cilën e falenderoj, ishte më njëherë pas incidentit që ndodhi me mua dhe ajo besoi që i bëri dhe demokratët e tjerë të ktheshin nga rruga. Se dhe ta shikonin që atje nuk ishte një manifestim e lule, dhe nuk do nxirej basha me pekule nga zyra, por do nxirej përdhunshëm dhe ndoshta mund të kishte edhe arkivole. Dhe kështu demokratët nuk mund ta pranojnë këtë gjë, dhe për këtë arsye ata u larguan. Sepse ju po çuditeni për këtë që themun, po ato varret që ishin aty për ku ishin, në kokën e kujt do të përfundonin ato varret? Un po them që ishte një turm tmerrësisht iracional, tmerrësisht e inatos. Nuk ishte vetëm për të hapur dyert, por nuk ishte pamundur, ata do të shkelnin me këmbë, ishin ngarkuar shumë. Berisha u shpreh duke akuzuar Bashën se është ndihmuar nga Rama në këtë situatë, pikërisht për ndërhyrjen e policisë. Në të vërtetë, ju shihni një ndihmë nga Rama për Bashën? Jo, un argumentova që shoh një ndihmë të Ramës për Berishën. Se zoti Rama nuk mund të pranoj që këtë betejë ta fitoj zoti Basha që është i përzgjedhur i amerikanëve. Deri dje ishte vetëm Rama i përzgjedhur i amerikanëve. Sot janë dy dhe ka rival real për të mbajtur ose për të marrë pushtetin. Ndërsa me zotin Berisha arrit të rjetën pushtet ai. Një se është non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kanë thënë ata që ne se qasin fare. Dy sepse princi Gjullurdis, domethënë mbreti Gjullurdis, që zoti Berisha i shkon shumë për shtat asaj që do të asaj opozite që do Edi Rama, me qëllim që ta identifikoj gjithkohës me gisht në sytë në shqiptarëve dhe sidomos te elektoratit grek që është i pakënaqur nga Edi Rama. Kështu që unë them që ai favorizon Sali Berishën. Atij intereson të zgjasë sa më shumë kriza brenda PD-s. Ai do që ta mbajë të balancuar luftën, herë zoti Basha, herë zoti Berisha dhe të zgjati në kohë sepse kështu që i bën ato punte pista me sektin e tij në qeverisje siç doj. Por, nga ana tjetër, pse themi ne këtë? Zoti Belit Këlliçi shkoi para disa ditësh në zyrën e tij te Forumi Rinor, pa që atje ishin ndëruar bravat, dhe ai e bëri të madhe, mori në telefon policinë, si erdhi policia shkoi me këmbë vetë policia, te kjo polici e Diramës, dhe aty bëri denoncimin. Pra, ata e njohin policinë kur ju vjen për shtat, ama kur policia kryen detyrat e veta që duhet të kryente më shpejt. Sapo pa që po sulmon një institucion publik, ai policia duhet të reagonte. Mos priste e thjesht njoftimin e deputetëve të Partisë Demokratike, jo me telefon, por nëpërmjet shkresës, a nuk e di se si. Kështu që policia për këtë punë, policia ka 200 kusure, është e inkriminuar, nuk ka shkallën e besimit të opozitës dhe të shqiptarëve të KTU-lët. Por ama tek e fundit ne paguajmë taksa që ajo polici është këtu dhe kur ndodh një sherr brenda familjes ne i drejtohemi policisë apo jo. Jo më pasaj në një konflikt të tillë kur mund të kishim humbje të jetëve të njerëzve. Mirë, përqendrohemi vetëm pak tek pamjet e drejtpërdrejta tek Selia, shohim përsëri prokuroren Elizabeth Ajmeraj, me sa duket do të largohet tani. Pam edhe një karotrec që ishte në oborin e Selis pak më parë, ndoshta për të lëvizur ndonjë nga automjetet aty, ajo që dihet se askush nuk mund të hyjë dot deri tani në Seli, madje as gazetarët që prej mbi 2 orë janë njoftuar që duhet të shkojnë brenda për të parë dhe për të filmuar pasojat që la kjo protest, por edhe për të komunikuar me kryetarin Basha, por edhe deputet të Partisë Demokratike. Keni informacion zoti Bejko se si do të procedohet nga brenda Seli? Do të ketë komunikime? Jo, nuk kam një informacion, nuk e di se çfarë agjende ka leadershipi i Partisë Demokratike tani brenda Partisë Demokratike, por kam përshtypjen që normalisht pas kësaj situate duhet bëjmë prononcimin e tyre. Për të shprehur opinionin mbi gjithçka që ndodhi, mbi dhunën e ushtruar ndaj Selis Partisë Demokratike dhe ndaj drejtuesve të saj. Dhe kam përshtypjen që Partia Demokratike duhet të thashë njëherë që duhet që nga sot e tutje duhet të ndërtoj agjendën që ka planifikuar, që kishte planifikuar dhe të ndërtoj një agjendë të re edhe politike dhe organizative të tjera. Zoti Bejko, si duhet niset? Distancimin e qartë nga e kaluara, nga këta individ të cilët po i mbajnë pen konfliktin në Shqipëri dhe sidomos brenda Partisë Demokratike dhe sidomos nga zoti Berisha. Nuk e di deri ku do të shkojë shkalla, do të thënë, e distancimit. Kur të jem brenda forumit, mendimin tim do ta them. Por them që Partia Demokratike duhet të kërkojë pa diskutim
strukturave drejtësisë të bëjnë punën e vet, sepse tek e fundit jemi në një shtet. Ne kemi parë një parti demokratike shtet, të vërtet gjysmë demokratikuar apo jo? Po, po, jemi ato zhvillime për më tepër shquajtur një ndarje nga dualizmi i zotit Basha, për cilin ishte akuzuar deri pak kohë më parë, por duket se përsëri nuk është se po zgjidhet diçka. Nuk janë ka e letë ndajsh, si duket punizmi, janë ka si punë asaj, je thënë, del bashkë me shpirtin. Edhe, zotit Berisha, punizmi vetë do t'i del bashkë me shpirtin. Ai sa të jetë gjallë në këtë tokë, vetëm trazira dhe tension do të sjellë midis shqiptarve, midis demokratëve, në rajon edhe më gjerë. A duhet kemi vendime për përjashtime, zotit Beko? Nëse do t'jetë e nevojshme, pse jo? Duhet të ketë, sepse në një parti nuk mjafton vetëm kohezioni i brendshëm i saj, në atë që ne themi bashkëjetim në diversitet, por edhe disiplina. Dhe të gjitha ata deputet apo funksionar apo ish funksionar të Partisë Demokratike, qofshin edhe antar të Partisë Demokratike, që kanë ushtruar sot dhun ndaj Partisë Demokratike, qofshin edhe ata që kanë ushtruar dhun verbale, duhet penalizohen. Duhet penalizohen dhe duhet vepruar si në çdo parti të botës. Megjithëse në partitë botës nuk ndodh kjo që ndodh në Shqipëri, nuk kanë parë kund që të ketë sulme, edhe pse ka pasur mosmarrveshje të thella brenda tyre. Ju referohen partive në perëndim. Në vendet e Afrikës edhe mund ndodhin gjëra të tilla, se s'ka ndonjë kulturë të lartë demokratike me stadion, por të shohësh këto pamje në Shqipëri, trishtohesh dhe mendon që 31 vjet më pas ne s'kemi nxjerr asnjë lloj mësimi që të kuptojmë të paktën ç'është demokracia, ç'është bashkëtesa me të ndryshmin dhe si zgjidhen problemet në demokraci. Thashë që zoti Berisha këtu nuk i ka izoruar rrugët, s'ka dash vetë që të izoronte rrugët legale për le të themi nëse kishte për qëllim reformimin e Partisë Demokratike, sepse rasti më të mirë kishte në datën 18 kur kryesia e Partisë Demokratike i ofroi një kuvend dhe aty mund të minin pjesë dhe ta përmbysnin gjithçka që zoti Basha donte të bënte ose kishte propozuar. Pra zoti Berisha nuk e ka shumicën e demokratëve, nuk e ka shumicën e forumeve të Partisë Demokratike dhe përpasoi duke e konstatuar këtë që kjo shumicë mungon, kaloi pastaj në veprime të dhunshme, në veprime parademokratike. Çfarë të ardhme shihni për zotin Berisha? E kam fjalën, a do mund të ketë një situatë të komplikuar nëse do të vijohet me rezistencën për të rikthyer në seli apo për të vijuar me grupin e rithemelimit të Partisë Demokratike? Nuk e di, nuk mund të them të bëj dot një prognozë çfarë pret zotin Berisha, por nëse zoti Berisha do vazhdoj të shkel ligjin dhe të ushtroj dhunë ndaj institucioneve, qoftë kjo dhe godina e Partisë Demokratike, dhe do vazhdoj përsëri me këtë fjalorin e dhunës dhe të përçarjes, ai e para njerëz vdekjen politike e mori që sot, nuk shoh të ardhme që ai të jetë ndonjëherë kryeministri i këtij vendi, ndoshta kryetari në një partie mund të jetë, por i Partisë Demokratike nuk besoj se mund të jetë, dhe nga ana tjetër them që drejtësia duhet bëj punën e vet. Pastaj në jetën e tij personale uroj më të mirën, por të na lë rahat në politik sepse Shqipëria bën dhe pas Ali Berishën dhe pa të gjithë ata punisë që na kanë lënë brapa Ramizalia me mentalitetin e tyre, ku nëse ku kundërshtari i tij politik shikohet si armik dhe jo si kundërshtar politik. Zoti Beko, unë ju falenderoj shumë që gjetët kohë për të mbritur në studio ditën e sotme, ndam bashkë këtë bisedë dhe për jetimet që patët ju vetë personalisht ditën e sotme. Ju falenderoj. Faleminderit dhe ju për ftesën dhe realisht uroj që demokratët qetësohen dhe ta shikojnë njëri tjetrin si antar të një familje dhe jo si armiq. Të distancohen nga dhuna dhe nga të gjithë ata që u bëjnë thirrje për dhunë. Doja sinqerisht që sot të ishte dita e reflektimit dhe jo dita e shtimit të inatit dhe të mërisë ndaj njëri tjetrit. Faleminderit zoti Beko. Ne do të bëjmë një shkëputje tjetër publicitare të nderuar shikues, teksa në orën 18 do të ndiqet konferenca për shtype grupit të Komisionit të Rithemelimit në Rogner. U njoftua më njëherë pasi zoti Berisha bëri mbylljen e protestës për ditën e sotme, por gjithmonë në fuqi qëndron edhe komunikimi që do të kenë gazetarët nga brenda selisë së Partisë Demokratike me zotin Basha, por edhe me deputetët. Publicitet kthehemi pas pak.